Bekim, nesrdu të votoj për në Kosovë. Falina Beki. Asë njerë nuk ma qarove punë në babes tënë. Mërëm, pash me ndër babën. Më të rrisë të këthejmë në Kosovë. Më kujtohat. Asë më mjëtë në babën, familja ime përjetoj shumë trauma. Ishim të vegjel, luanim në borë. Unë me shokët e mi me gencë, luanim. Për një qast, gjithë shtëpia më mbush me policë. Ma arrestuan babajnë. Pas të tekes të babajtë, a një dhe një për të ishë të rohë. Nuk mundër me bëkim, të këthejnë njësë. Se kam të takuar. Se kam fan për ty. Zemër ty. Shumë bukur e stan. Më falë kush jeni ju. Ej, Aran. Se për ngu të qiden.
që u kryjt vitrin, që të kanë umbë merë. Nëse nuk e njëhem, prapo e shori sarin. Po, visari, edhe i gjallë. Shtia se ku jetë, të disa njështë dhe ja e gjithë, në jetë njështë të pashtë atësë. Kesha të pysë, në në dhe ju për stika ka për të po. Shpesh e kam të zikua, dhe ka. Ju ka shkua me shkollë dhe dhe se shkëllë qishme, dhe sa në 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 kej burnore. Prej dhekje se babaj tënë, a ju mbeti në drenitë, bashkë me kujtimet e babaj në tërë. Këtë bërë mirë që një, edhe të këtë pëllë e se shpërtojnë. Eram, nuk tija të regova që ishë këtë dritoni. Dritoni? Dritoni bre shoku i gjencit. A dhe që kemi... A dhe që thojshim, kemi dalë atër në Polonie, që thojshim ja ka ndroa babën, e ka ikë prej Shkijeve në Gjermanie, që apo t'i pa është dodin fjallë njerëzë? Ha, tash po më kujtojt, po po tash po më kujtojt, haj dritoni. Ishka? Në duke se drejt është të kiti në të dashërash, drejtonin, apo jo? Shamelot.
Se qeherë dhe ti, të gjitha dhe ti përbih. Dhe të bëhet mirë, nana. Nana, unë ju kam sjellë disa dhurata prej Gjermanisë. Do një të shini? Po si jo. Tilka? Kjo është për juve, në? I gëzofshit. Falemderit. Ta kjo është për juve, në vogël. E, Ylke, si kam sjellur edhe një dhurat. Një kukull të bukur. Ja, shqipe. A është të bukur? Falemderit, qom. Ajë, sa kësha mundësi? Shumë falemderit. Shumë mirë që bënë dritanë që kërë. Që shkallove atje me? Po mirë, me mirë me thonë, po mërzitësha. Po mërzitësha dikur vendosa dhe ja erda. Mërzitësha për familjen, për shokë, për vendin temë. Valaj s'ke faj, vendi huja është. Sërë si këtu si atje që mendoj njerëzit? Shtira. Po ju që qeni ju? Mirë. Qëto shumë puna, mirë? Valaj, mirë. Dita, bashkë mirë ke gosë ka. Shumë kësha për kësu më ardhë, këndë më registrën fakultet me një. Edhe aty në fakultet, gjenë ti diqka, anaj nusë, anaj qita. A, mirë, mirë, falimderë. Hajde, plumë, hajde! Ka herske që të ruajmë një bërë. Po s'ka morë mundë dhe me të forma. Milena, në njësi në mlekë. Zvoftë, gospodine. E, të kujtojnë ty a i parë bujare atëherë në burë. Këta është ka ardhur tjali ti nga Gjermania. Aha. E, si së tëtë një fjale jona popullore, molla në bërmoll pikë, a i mund të jetë shumë i të rëzikshëm për ne, për pushtetin tonë. Me ziqë po presë, ta fusë në dorë. Dhe te, do t'a thyje i dorën, e jo vetëm kishtë. Hajde, këzorë. Zhele. Bjeshka? Toni, e shef që dhune ditin baj me njerëzit? Po. Driton, kjo është një shoqe imi a Dita. Dita, Dritoni, shoqe imi. Dita. Dritoni. Balë Bjeshka, unë po shkoj. Tung. Tung. Bjeshka, je për një kafe? Po. Shkojmë? Po shkojmë. Dhe Bjeshka. Kur se kam besuruar që t'i zbukuruar ka qëmë? Oh, jam zbukuruar. Jo, vetër thëmë. Pla, thëmë drejtën edhe unë adit nuk njofta. Po, vësuarim tha, kjo dritoni tha, është kjo i tash prej Gjermanisë, dhe dilë pëm pak hajgarë. Edhe, dole. E në shkollë të ku? Po. Jam vitë tretë në gjimnasë, thashtë dhe pak vitë katërtë. Unë të isha të pysë ty,
Tash, ke kry diçka atje në Gjermani? Jo, që veç kam punu për familje. Për familje? Jo, për familje kam punu. E ku i ki tash familje? Kam grënit, vetëm nënën dhe ju që më potën. E baba? Babën ka herë më kanë rrash kjetë. Dhe dhejnë, si ka qenë ishë politikë Kosovës. E tash a do më këthuj prapë në Gjermania jo? Asë njerë, në do t'jemë për që t'monë. Po, po ma mirë tu, në vendin tanë. Pasha është mirë që duke punu aty. Me patën larguar nga jo puna që punoja me pashë. Dhe një kohë vërtet isha në krizë të marë. Por tani si e pe edhe vetë. Jam punësuar me një firmë private dhe mirë po ja dali. Më vjen mirë. Por desha të pyesa diçka është. Pse nuk martove kur? Në gjithë të unë bëra shumë kontrola ndër një. Por mjekët konstatuan se unë nuk jam në rregull. Kjo është arsyeja pse s'jam martuar asnjëherë deri më tani. Faqe të pyta aq. Sa të kam parë Gritonin, atë djalin e bujarë, ishte në azhën e vetë. A i të të filloj për gatitjen e ndo një aksioni. E ju, si të doni? Do të njërë të mirë nuk ka ordën anë nga Gjermania. Ju si të tëmi. Diqka. Do të arrestojmë. Ja gjenë një protest. Do të shduke qenë birë qeni. Por a ju si baba i vetë. O. Oh. Kurse pastaj, them të drejtën fillova dhe të mendoj. A po, dritën, sot je i ftuar nga babai im shtëpi. A do të vish? E di. Po pse? Kam turp. Po pse turp, ata veç e din për ty? Vërtet? Po. Ke të regu? Jo, vetëm se na kish pa një dit babai të kesh e dit. Në rrugë. Atëherë s'po me mbet ka tjetër posë të vishë. Nan, du më regjistru në fakultet. O, sa mirë, veç për para djali, nanës. Ka borë shumë të falja, Bjeshka. Falinderit. Po, kush është aje? Nusja ime, Bjeshka. Ashtë e bukur? Shumë është e bukur. Alo, Agron. Si e, e mirë. Me halë dhe dhe? Mirë, fanë dhe. Dhe gjë, Agron. Maldin e dërgova dje se policia e kështë ndëkua rrugën, ndërsa sot kështë e më rrinë. Mirë, mirë. E, Agron, dhe gjë. A di që ka të rejë? Ka orë djali vla o tjenë, Britoni. Do të takohemi së bashkë dhe do të pimë kakë. Êshtë në rejë? Mirë, tonga grënë. Bjeshka, në e sjetë me një kafe. Vëndër si je. Po mirë, mirë, falënderit. Bjeshka, ta në kohë më vetë për ti. Po i rëzët, nësi kaloni. Mirë, mirë. Nuk është kësë mirë. Situatë po kje sot. Kam frikë se nuk do t'kaloj mirë të ashkije.
Triton, babën tënde kam pasë shokë të mirë. E ka qenë policin dalluar, por edhe borë i mirë. Po ta është me nana, ku je, ku po qenë? Po, a Gjeramiz, pas vdekjes së babait, u vendosën në Drenicë. A, mirë kjo, shumë mirë i ba. Shumë mirë. Se këta që qara jam tërbu. Jam tërbu. Andet. Pafshë mirë. Nan, vram isha mësafir të mishët, më ftoj baba i bjeshkët. Sa mirë, por bjeshkën kur dhe të ashtilisht e na? Kam shumë dëshirë të asha. Se na nanat, sot jemi, nesër që jemi? Triton vlau jem, që vjen bjeshkën të ashojmë, së dhe në kam dëshirë të asha? Mirë, nëse jeni dakord, du të asil nesër më vramje. Shumë mirë, Triton. Bjeshka! Erre? Aha, që u bënë ti? Bjeshka, njësë rimu sa firë të unë. Po prej kujtë jam eftuar? Po i eftuar nga nëna ime. Harova të tregoj, i tregova atë natë nënës, isha t'ju në darë, më ndej, ajo shprej dhe shirin që të njëftuat në ty, dhe të vish? Po do t'vi drejton pa tjetër. Se sonde kemi i dritojnë në shtëpi, a tjenë drenicë. Milena, Gjuru i Dragana, odma. Këtu më përgjeni. Dëgjendë. Sëmë të keni një detyrë shumë më rëndësi. Duhet të arrestoni dritovë. Në Drenicë. Ajo sëmë të në shtëpi. Kam informatat sigurëta. Pra, urdrat që vinë nga lartë. Duhet i zbatojmë të gjithë me përpikëri. Simon, ashtu edhe jemi. Jasna! Junka, mirë mësime, a? Ta që t'i ka rëndis? Po, shpirtin për maknatë. Në zëllë se shkel qyshme. Krenuojme me ty. Ashtu, veç vazhdo, Junka. Ojo! Mogëli! Mirëse erdhe, mirë. Nani, kjo është bjeshka. Bjeshka me vjen mirë që na erdhe sante. Jam shumë e gëzuar. Na u mu shtëpia plët. Dritën, shpejti do t'a bërë një dasën të madhe. Vjuka, a është e bukur bjeshka? Shumë e bukur, me e bukur e në botë. Po ti vjeta, si po e ndinë vetin këtu në familjen time? Shumë e lumëtur jam dritan, që më kini ftu sonte. Jam e lumëtur që më njëftu me të ndrit, që më njëftu me Ylkën e vogël, me Agjën Fati, falënderit shumë. Njeshka, dalim këti?
Duaj Tritonin. Lene, djalin e racës ka bërë asgjë. Ju lutëm, Tritonin nuk ka bërë asgjë. Jepim se çka ka bërë, heshtni. Po tu na cilë dhe dritonin për vrojnë. Bab, a qëkojnë të marim të të ndrita, qëkojnë të mjeku? Po mi bab i tjeshtë. Gjence, edin që ka ndonë? Qa? Dritonin e kam burgos. Kam burgos? Po. Më pram të rekoj më bjeshka. Ku? Familja ju në shku ta vizitoj. Nanën e kishte shumë kesh. E në cilin burg e kishin qo? Nuk e di. Ka, kap që ka pas ka ndoll. A tje, ju ke vojna. Shkoj,
vjen edhe ti me neve? Jo, jo, në kamerë në shpi. Mora politik me të uri këthejtë shpetje. Kanë në krejtë shprejsat e ditë. Po frigorë në spindu të që. Beson. Shumë e duha. I dihë, di. E nënë e kërë ka? Nënën. Një babuaj një atërbu një ditë në spital. Për shumë smut. Ylka, për e një ka? Ylka. Ate që shku me babuaj në martë të ndu për më të bu në spital. Në bëndet, shpi. I thash hajtë e të ti. Ose? Tha jo? Jo, pjeqka, nuk kome nuk të shpi. Dukë që e rëtë marë. Se e rëtë. Njera ju ka. Ta në ditë e rëmë me kukë që e ka pru diritoni. Pre Gjermanisë. Love.
je mirë shpirti nënës. Po, nënë mirë jam. Kam bëta lukrejt. Atë kom thonë, mos me mërzit. Qëtë shka e bëm me vitës? Nënë, është në shumë marë shpirt. Qësë po më rrihet vetë. Mirë shëndetit. A mundet visarin? Ajt, natën e mirë. Ku je visar? Ej, ndëgjo. Po, bre, po. Ndëgjo. Kam një befasi për ty. Po, nuk mundet tash, jo. Jo për mes telefonit. E di. A mundesh me arë për një orë? Po, leje dhe tash, leje. Hajde për një orë unë të presë. A u bon? Hajt, tëmë, hajt po të presë, tëmë. Oj, Kosovo, pjep lirije, do kur shmije një bajra. Hajde, sa më të ke pritë që to, a? Për atë dhe lëk jam kane, për flamurit kusë që zi, jam ushta dhe u që ke. Ku e more bre këto? Po, nuk ashtë kjo kur gjanë. Kam t'i qka? On e për t'y shku. Por, na? Këto? Asë këto s'jam kur gjanë. Kum të sigurohen edhe t'i qka për ty tjetër? Që? Do arma tim, këto ka pak. Ti nuk je normal. Këto nuk janë për tuca. Si ti që shto, visar. O bur, atë këmë thonë në vi edhe vi. Visar, që kam seriosisht. Këtë për ty. Nesër do të nisem e. E ti që shdush. A do vish nesër? O bur, atë këmë thonë që vi edhe vi. Të di që onë të se lem parë. O, s'kom dëshonë të t'i kur. Zanca, sot të të bojmë përse. Kush e kam su vjeshën për nëmë? Tim. Zgjohu në naime, zgjohu në naime dashur, bali dhe emri imi shkelur. Zgjohu, apo e ndin vajnë tim, apo shes të kanë gullu sytë. Më në zemër, më në shpirë. Që kemë? Pse qëmë? Ti e në zanë se mi? Pse për në zanë? Në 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 kam në se muar në spital. Aska në se kam në shtëpi. Mi e në zanë se. Pajtoj të në nëndërni kënë së bashkë. Iloj.
lirosh, por me kusht të mos largosh nga Prishtina. Dreton, jemi në një çdo hap. Jem keq për babaj e tanë. Kam dëgjuar se ka qenë burr i mirë. Shko. Prit. Tu, ka si në një kujtë. Dretan, unë në kujtës për ti. Jam i lirë? Sigurisht. Por, Marina. Mirë. Dretan.
Fali zote që ka që shumë. Pse të në jemi këtë? Hajde në së haqë të kalua. Elina. Po do të bëhë mirë, do së mërzitë. Shtrëngohë. Po, dritëm. Së pa doli shpirti për të njerë. Njështë këtë qëka. Ma si e të jukë. Doktor? Shumë e urtë, 19-60, pulsi është 60, ka një zhurëm protosistolike, ka nevoj të bëjmë në EKG, një eho të zemrës, dhe ma vëndë të bëjmë edhe CT. Po CT është përcaktu për javën e ardhshme dhe do të bëjmë këtë, për ndryshën e terapi cefaleksin të rental redervien ende vazhdën, bashkë me infuzione dhe kompleks të vitaminave B. Ilka? Jo. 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 Ilka. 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 Ilka.